Komisioni parlamentar për zgjedhje dhe emrime është bllokuar tashmë një kohë të gjatë, pa shkak se deputetët e Lëvizjes Besa, konkretisht deputeti Fadil Zendeli, nuk heq dorë nga posti antarit të komisionit. Sipas shumicës parlamentare, ky post që Zendeli e mori si deputeti pushtetit duhet të lirohet nga Lëvizja Besa, e cila zgjodhi të kalojë në opozitë. Krye parlamentari Tala Xhaferi sqaron se deputeti Zendeli, gjashëm si postin e nën kryetarit të kuvendit, duhet të liroj edhe postin e antarit në komisionin parlamentar. Deputeti Fadil Zendeli, deri me 9/10/2012, ka qenë nën kryetar i parlamentit përfaqësues i shumicës parlamentare. Me konfigurimin e re të forcave politike në shumicë parlamentare, Besa si subjekt politik vendosi që të kalojë në opozitë me dy deputetët e njerëzve. Dhe Fadil Zendeli si partë si funksionit në kryetar parlamentit, nuk mund është si opozitë të bartë dhe funksionit në kryetarit për faktin që regulloria sankcionon që nga nuri përgjish i në kryetarve një i takon opozitës më të madhe në parlament. Me blokimin e Komisionit për zgjedhje dhe emrime, blokohet edhe rikonfigurimi komisioneve të tjera parlamentare, konform ndryshimeve të reja në kuvend, me kalimin alternativës në pushtet dhe Lëvizjes Besa në opozit. Përpjekjet e mia kanë qenë që grupet parlamentare, gjithësi partitë politike, të reflektojnë konform asaj që janë përgjigjet dhe përcaktimet e regulore së punës të parlamentit. Për fat keq, për shkak të vendimeve brendshme partijake, për cilat unë nësë që e kam dërmend të përzije, ka rezultu që stërzjatet koha e harmonizimit të kërkesave për ekipim të grupeve të punës. Xhaferi sqaroi se ka edhe komisione të tjera ku alternativa duhet t'i liroj vendet e Aleancës për Shqiptarët, konform rregullorës së kuvendit, por kjo bëhet e pamundur pa rregulluar fillimisht çështje komisionit për zgjedhje dhe emrime, të cilën po e mban peng deputeti Lëvizjes Besa, Fadil Zendeli.